Në 25 vjetorin e epopesë së UÇK-s, Ministri i Mbrojtjes i Kosovës Armand Mehaj vlerësoi figurën e Adem Jasharit dhe kontribuesve të tjerë që dhan jetën për liri. Faleminderit atyne për kontributin që dhan anën bon gjithë trojëve shqiptare, po edhe sot si na bon bashk jo vetëm për festu epopen e ushtrisë lehtëtare të Kosovës, komandantin legjendar Adem Jashari, Lashën Jashare, por gjithë ushtrinë lehtëtare të Kosovës, dy ushtri, dy uniformat, kjo flet për dashurin që kemë dajmë njëri tjetrit. Me këtë rast edhe për me sportit, u shënua epopeja e UÇK-s në kujtim të personajeve legendar të Jasharajve dhe të gjithë të rënve për lirin e kombit dhe adheut. Si vjetë është 25 viti e epopeja së ushtrisë lehtëtare të Kosovës, i këto dit jo vetëm që në lavdishme për Kosovën, po gjithë barë kombit shqiptarë. Qa që është e idhrushme, a që është e lëgzushme, po ke fletë për bashkimit tonë. Ne si kombë kena shumë punë për me bonë në sënë i tjetrit. Një është mes dy ushtrive tanë, si që kemë kitë aktivitetin për bashket. Vitin e kalum ja nisem në Kuks, e patëm aktivitetin për 28 në dori. Dy në deshje kemë kaluar shumë bukur, shumë mirë. Mesajë ka qenë dy ushtrit, luen në sënë i tjetrit, po dhe të kalzon për Vllaznirakin në mes dy shteteve tjetë. Pikërisht në këtë përvjetor, u zhvillua edhe ndeshja vëllazërore e futbollit nëpërmjet ekipeve të Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe Forcave të Armatosura të Republikës së Shqipërisë. Ndeshja mes ekipeve përfaqësuese të dy vendeve u zhvillua në atmosferë vëllazërore, përfundimi i së cilës u kurorëzua me ndarjen e kupave, medaljeve, dhuratave dhe mirënjohjeve për më të mirët nga ana e ministrit Mehaj, general Jashari e general Xhebexhiut. Të pranishëm, ishin edhe zëvëns Ministre e Kulturës, Rinis dhe Sportit Kosovë, ambasadori Shqipëris në Kosovë, Qemal Minxhozi, kryetari Federatës së Futbolit të Kosovës, Agim Ademi, si dhe zyrtare e oficer të shumët.